să ne gemici. Sot kam zgjedhur një temë. Ndoshta nuk duhet të më keq kuptoni, por un pa gjykuar do të shpjegoj se kush janë ndryshimi midis fetarit dhe shpirtërorit. Pse pikërisht e bëj këtë? Pra, në një fjalë un dua të them Zoti ose universi ose burimi energjisë tim ton ose ëngjëjt tan ose krijesa jon, pra ekzistenca, pra kjo ku ne jetojmë. Por në këtë rast, meqense ne në përgjithësi jemi mësuar që pra para se në jetën e parë, se ne tani jemi zgjuar, por në jetën e parë ne ishim, do më thonë që kishim ide që Zoti është atje sipër. Dhe pa gjykuar, sepse ka njerëz që besojnë shumë, si do më thonë ke parasysh është feja kristiane, feja muslimane, feja ortodokse, tjera, pra pa gjykuar, se cili ka ato, do më thënë, doktrinën e vetë. Por, duke qënë se unë jam një shpirt i zgjuar dhe pikërisht unë jam e lidhur me, po i quaj Zotë, nuk asgjë të keqe, sepse në fund të fundit Zoti është për te i fjalve, është thjesht sepse Zoti është ekzistenca. Zoti është kjo mrekulli që ne jetojmë, me tokën, me zjarrin, me ajrin, me ujin, pra katër elementët të këtij planeti të mrekullueshëm, po ashtu se si ne lidhemi që janë pikërisht drejtimet e diellit që lëviz rreth tokës mamë dhe që është veri perëndim ju glindje, pra katër elementët që ne lidhemi në këtë planet. Pra, me gjitha të, unë do të quaj Zotë, pra, kush janë ndryshimet, pra, si e njef feja, si e praktikon feja Zotin, si e njef, si e publikon, si e praktikon, dhe si e njohim ne shpirtërorat. Dhe pikërisht këtu do t'i jap 5 gjëra të ndryshme midis shpirtërorve dhe fetarit. Por ju lutem, ju lutem, ju lutem pa gjykim. Dhe pse bëj këtë? Një shikues i cili është zgjuar më bëri një pyetje. Do me thënë ai ndjen diçka të re dhe tha, a ka kjo të bëj me pikërisht shpirti e drejtoi te kanali im, sepse un kuptoj shpirtat të mrekullueshëm, un jam e lidhur me ju sepse kam krijuar, kam eksperiencën e zimit të shpirtit, të lidhjes me shpirtin dhe përfundimi ishte lidhjes time me Zotin, me universin, me burimin e energjisë time, me veten time të lartë, se un jam Zoti, un në brëndësi ju jeni Zoti, por ndoshta për momentin nuk e kuptoni sepse jeni në fazën e parë ashtu si unë dikur, por sa të vini që ta arrini definitiv veten tuaj të lartë, ju jeni të lidhur me këtë mrekulli që doni ta quani Zot, doni ta quani Univers, doni ta quani Kreator, doni ta quani Angel, doni ta quani burimi energjisë tonë, sepse është pikërisht, janë shakrat që ne na lidhin me qellin dhe me tokën manë. Por tani unë do të filloj të tregoj ndryshimet. Ju lutem pa gjykim, por shumë shpejt ju shpirtrat të mrekullueshëm kur të arrini edhe nëse keni qenë fetar, sepse unë i ktheva përgjigje shikuesit, kjo nuk ka të bëj me fen, absolutisht fare. Ju jeni të lidhur me shpirtin dhe pikërisht ju jeni të lidhur tani jo vetëm, pra mendja, shpirti, trupi juaj është i lidhur edhe ashtu siç duhet, siç jemi krijuar. Pra mendja, trupi dhe shpirti një, sepse ne kështu jemi krijuar nga kjo mrekulli që ju si të doni ta quani. Dhe tani, ndryshimet janë, së pari,
janë aktivitetet. Ndërsa feja, pra qoftë kristere, qoftë do me thënë islamike, e këto do me thënë adhurimin, apo broritjet, apo festat, apo si ato e praktikojnë dhe thash, pra lutjet e tjera e tjera, këto i kanë si aktivitete, pra i kanë aktivitete të, do me thënë si pas, por do të vazhdoj. Dhe kështu, do me thënë, këto e shojnë si diçka që, do me thënë, një person i cili, pra si pas feve, nuk ka rëndësi tani, mund do të zë fe, dhe fejt janë të ndryshme, nuk ka rëndësi, nuk i gjykoj, si pas fes, një person është shumë fetar, në qoftë se a i ndje këto gjëra, pra këto aktivitete, qëfar do loj natyre festa, e më të thash, që kanë lutjet, ose që agjërojnë, ose që lexojnë librat e tyre, pra Kur'anin ose Biblën ose pra e shohin si një pra aktivitet. Ndërsa shpirtërorët, ndoshta ju shpirtra të mrekullueshëm nuk do më thënë ndoshta në moment mendoni që çfarë po flasun, që jeni në fillim dhe nuk e keni arritur veten tuaj, por janë shpirtrat të cilat janë të lidhur në brëndësi e ndjejnë çfarë ndjehet në brëndësi të tyre. Pikërisht kjo është ajo që ne jemi të lidhur me burimin e kësaj mrekullie, sepse thash dhe njerë, do me thënë, do të ndëngoj ndryshimet, është që Zoti është ekzistenca, Zoti është jemi ne, Zoti është ekzistenca, dhe të mënyra e të praktikuarit është ndryshe, dhe për këtë do të vazhdoni që ta dëgjoni. Pra, ne e kemi si aktivitet të brëndshëm, aktivitet shpirtëror, dhe kjo është që ne nuk e bëjmë, do me thënë, qofë se unë, do me thënë, hynë në brëndësit e shpirti tim dhe lidhem, këtë nuk e bëjmë me presion, pra nuk kam presion që, do me thënë, që duhet të shkoj, si që ka feja, që ku ka aktivitetet, apo më të thash, që duhet t'i bëni, kjo është thjesht që unë e bëj sepse unë lidhem me brëndësin, lidhem me veten time për të arritur veten time të lartë, pra kush unë jam, dhe këtë shpirtrat të mrekullueshëm do të arrini, dhe kur të arrini do më jepni të drejtë se çfarë unë po them, po tregoj sot. Së dyti, jo, para se të tregoj, feja myslimane dhe krishtere për shumull përdorin, do me thënë është një loj detyrimi, dhe sot e kësaj dite besoj që shumë njerës që edhe pse janë të lidhur nga fisi, nga familja, do me thënë që janë fetar, një pjesë e tyre ndoshta dhe nuk e bëjnë më synet, si quhet, synet, do me thënë të fëmis, synet, të më falni se unë jam rritur pa, do me thënë, unë besoja, edhe pse nuk jam rritur me besim fetar, unë besoja, unë kam qënë që gjithmonë besoja, por besoja në veten time, dhe pse thoshin që Zoti është atje lartë, do me thënë, okej, okay, dhe unë e pranoja, por nuk e kisha idenë se çfarë Zoti ishte, po kisha besim në vete, kisha e ndjeja shpirtit të mrekullueshëm, gjithmonë kam ndjerë, gjithmonë, por është ajo që unë punoja me mendje dhe e, i krijova jetës time, dhimbje i krijova jetës time, jo atë që meritonte të jetoja, por isha e detyruar, sepse rregullat e më të thashtë të çdo gjëje duhet t'i ndiqë ashtu, por shikyr sot ne jemi zjuar dhe që të gjithë duke arritur veten e lartë të ta kuptojnë që është një jetë e mrekullueshme. Pra ose feja krishtere bën atë, do me thënë që marin atë kokrën, nuk e di që quhet, kungimi, do me thënë që bekojnë fëmit kur linden. Tjetër, numri 2, pra e para është, do me thënë, se si aktivitetet, ndërsa, pra, feja e ka aktivitetet, do me thënë, të jashtëm, ndërsa shpirtërori e ka të brëndshëm, dhe
nuk është aktivitet, por është eksperiencë, është eksperiencë që e ndjen dhe do që ta bëj hyrë në brëndësi, sepse do që të rrisi veten e vetë, sepse lidhet me burimin e vetes për të bërë. Tjetër është e dyta, ndërsa feja e shef si një, pra, si një, si thuash, ne e shef si një person të jashtëm, ndërsa ne e shohim si një njeri të, do me thënë, si një njeri që është i brëndshëm, pra, do me thënë, zotin ju, do me thënë, personat e shohin si një, do me thënë, fetarët e shohin si një njeri i jashtëm, pra një figur baba, një baba i cili është i fuqishëm, i cili është, do me thënë, babai, dhe gjunaf që është mashkull dhe të më falni nuk është femër, po kjo është një për një temë tjetër, të më falni, pse pikërisht duhet të jetë zoti mashkull dhe jo femër? Më falni, nuk ka asnjë gjykim, vazhdoni fetarët siç e keni, po bëj pyetje, pse duhet të jetë vetëm baba? Megjithatë është gjykues, pse duhet të jetë gjykues? Pse sipas fesë, pse Zoti duhet të jetë vetëm sipër, sipër nesh, edhe ne të ulemi në tokë? Kur shpirtërori e ka të brëndshëm, e ndjen Zotin, e ndjen lidhjen, e ndjen me tokën, me nënën, me këtë univers, me këtë mrekulli, e ndjen në brëndësi. Shpirtat të mrekullueshëm, ju që e ndiqni dhe nuk jeni keni arritur veten tuaj, ju shumë shpejt do ta kuptoni që Zotin e keni në brëndësi, Zotin, universin. Zoti është përtej fjalëve, të më falni, Zoti është përtej fjalëve, domethënë kur them përtej fjalëve, nuk është si e gjykon, si e përshkruan feja, apo si e përshkruajmë ne, këto janë ndryshimet. Zoti është përtej fjalëve, ne ndjejmë në brëndësi, Zoti e ndjen si një njeri të jashtëm dhe nuk ka asnjë keqkuptim këtu. Tjetër është, pra, qa do të thot kjo? Njerëzit, pra gjithçka që dëgjojnë njerëzit, ose si që kam dëgjuar unë diku, se si bëhen, qëfar dëgjojnë, qëfar njerëzit thonë, dhe njerëzit shkojnë, do me thënë, e bëjnë këtë, ndoshta disa e bëjnë thjesht që mos të duken që nga bota i jashme, që nuk janë, do me thënë, nuk janë fetar, pra të shkojnë, edhe në qofë se për shëmull nuk, dikush nuk do të shkoj, por e bëjnë thjesht që të duken në dhe botën e jashme, të duken në pikërisht tek imami ose prifti ose kush e drejton atë, pra aktivitetin, të duken që ata janë me të vërtet, do me thënë duan të bëjnë dhe këtu nuk ka asnjë keq kuptim, do shta ka njerës që e bëjnë, por në përgjithsi njerëzit e bëjnë sepse nuk duan që pjesa tjetër të thonë, oh, aji, shive, nuk erdi, ose më the thash, pra janë këto gjykimet. Pra shkojnë në vëndi ku bëhen faljet, ku bëhen të thash, ose pra mundojnë që të përpiqen të tregojnë. Ndërsa shpirtërori fokusohet në brëndësi të shpirtit, fokusohet në brëndësi të shpirtit se e ndjen në brëndësi, pra në atë që ndjen, nëse eksperienca që ndjen, pikërisht e bëjmë këtë sepse duam të rrisim vetëdijen, ne e bëjmë sepse duam të rrisim vetëdijen tonë, pra të rritemi, se kjo është që shpirti në ngre, pikërisht, është ajo që ne ndjejmë, është ajo që ne lidhemi, sepse pikërisht janë shakrat që na lidhin me këtë mrekulli, me Zotin, ose universin, ose si ju pëlqeni ta quani. Pra kjo është thjesht e brëndshme për ne, sepse ne rrisim veten tonë të lartë për të gjetur me të vërtet kush jemi. Ne. E treta, feja bën, pra ka rregullat, ka pikërisht strukturat e saj. Ndërsa ne shpirtërorët, ne nuk kemi rregulla. Çfarë do të thotë kjo? Në qoftë se për të bërë lutje ose për të bërë festat ose për të bërë diçka që ti do të lidhesh, domethënë me Zotin e mëtej thash, pra për të bërë diçka sepse pra Zoti sipas fesë është figura, është babai, është
pra për të larë ose mëkatet, në qofë se kam bërë mëkate, është, do me thënë, kanë regullat e tyre. Dhe këto janë që ato duhet t'i bëjnë si pas, do me thënë, caktoj një orar, kanë regullat, kanë libra, do me thënë, për shumull Bibla ose libri, si quhet, më falni, Kurani, i fesë islamike, tjetër, pra ka, ka doktrinat e veta, ka traditat e veta, pra si si, çdo lloj feje, pra se si kanë gjërat, dhe kjo është që çdo fe ka qëllimin, ka edhe strukturat e veta të përcaktuara sipas sipas kohës, sipas ditëve, sipas orarit, sipas pra sipas festave që janë të ndryshme, unë nuk mund të hy shumë thellë shpirtra të mrekullueshëm se të më falni, unë nuk kam shumë ide nga ana, nuk i kam studiuar pikërisht. Normal, unë tani e di që familia ime është e lidhur me, do me thënë, me, pra i zhvillon këto festa ose lutje ose çfarë bën, pra e ndjek fenë myslime, por me thënë të drejtën, okay, është pikërisht dëshira e tyre, nuk jam kundra absolutisht fare se çfarë bëjnë, absolutisht nuk i kam gjykuar, unë gjithmonë kam qenë vetja ime, si në jetën e parë, si tani, kam besuar në vete dhe besoj plotësisht, por mund t'ju them shpirtërisht që ne jemi të lidhur me këtë ekzistencë dhe nuk ka rëndësi se si e quani Zot apo Univers apo Angel, sepse këto ekzistojnë dhe është pikërisht, është ekzistenca, jeni ju, jam unë, është familja ime, është gjithçka, vetëm mënyra se si ne lidhemi është ndryshe. Pra feja e ka praktik të jashme, ne kemi praktik të brëndshme, ne e ndjejmë. Pra në qofë se fetarët duhet të shkojnë edhe të përcaktojnë të bëjnë një plan kur duhet të shkojnë për të lutur, sepse është me orare, ose kur duhet të bëjnë një fej, sepse e ka caktuar pikërisht fejt se kur janë festat të çdo feje, dërsa ne shpirtërorët, ne nuk e kemi detyrim, as presion, ne bëjmë këtë sepse ne ndjejmë, ne hymë, lidhemi me veten tonë, ne bëjmë për shumull, do me thënë këtu mund të ketë diçka nga ana fetare, sepse shumë nga ju mund t'i praktikoni pak nga ana fetare, por shumë shpejt kur ju të keni arritur veten tuaj, ju do ta kuptoni që, do me thënë, që pëse keni qënë vetë fetar, do ta kuptoni që çfarë ndryshimi ka, do me thënë, interpretimi nga ana jashme nga feja dhe interpretimi i brëndshëm i joni, pra ju do ta kuptoni dhe detyrimisht do të shkëputeni vetë, do të vi koha që do shkëputeni vetë, sepse e ndjeni në shpirt, jeni ju, ju jeni Zoti, ju jeni mrekullia, unë jam Zoti, ju jeni Zoti, dhe Zoti, kur them ju, unë ju ndihmoj ju, këtë do, Zoti ose Universi, ose duke u lidhur me këtë bubnin, ne të kudo që të shkojmë, të kryojmë një jetë paqësore, një jetë me dashuri pa kushte, një jetë të lumtur. Pra ne të mos, të gjithë janë njësoj, nuk ka, ti ke bërë gabim, ulu, falu, nuk ka shpirtat të mrekullueshëm, njerëzit nuk janë perfekt, njerëzit bëjnë gabime, po nga gabime si që kam bërë unë, një jetën e parë, unë tani i mësova dhe nuk gjykoj njeri, sepse kjo është mrekullia e shpirtit, kjo është që ne lidhemi, kjo është që ne jemi Zoti, sepse ne nuk gjykojmë njeri. Unë në qopë se dua të bëj diçka meditim këtu, apo të eci zbathur, apo të eci sepse këshu e shërova vete në natyrë, dhe njerëzit këthen kokën dhe shopin, shpirtat të mrekullueshëm, nuk më bën për shtypja, absolutisht fare, sepse është shpirti që e ndjen, është ajo që unë jam e lidhur me këtë mrekulli, nuk ka rëndësi kjo është bota jonë, kjo është universi jonë, energjia ime është e lidhur, dhe qëfar unë them, sepse me ndi
gjendimet, ndjenjat, çfarë ti ndjen, në qoftë se janë pikërisht me dashuri, me mirësi, me falje, me mos gjykim, me lumturi, pra të kemi, kjo është që burimi, këtë do Perëndia, këtë do Zoti, këtë do Universi, këtë do bota jonë, që duke u lidhur me njëri tjetër, duke patur këtë frekuencë të mrekullueshëm, duke patur këtë energji, do të manifestosh mirësi dhe sa herë që ti je me pozitivitet, me mendime të përkryera, me energji të fuqishme, me energji jo që ta bësh me shpejt, fort, të punosh fort si mi që punoni me energjin maskullore, por tani ne kemi një balance, energjia maskullore me energjin femërore janë në balance dhe kjo është ajo që kur të arrini veten tuaj, shumë nga ju do të keni mrekullin e jetës dhe unë nuk do të ndërry shumë se unë kam treguar, por do me thënë se si do të arrini veten tuaj të lartë, por të vazhdojmë tani, kjo është që ne e kemi të brë dhe shumë shpejt ju shpirtra që mendoni që kjo nuk ka të bëj me fen, kjo është që ju e ndjeni në brëndësi dhe ndoshta për momentin nuk keni ardhur, por shumë shpejt do të vini dhe do të kuptoni vetë që doni të qëndroni, do me thënë, kjo ka për të ardhur vetë, jam e sigurt, kur ju t'i lidheni plotësisht me këtë mrekulli, me veten tuaj, do të kuptoni që ju jeni Zoti dhe do të kuptoni se si e interpreton feja dhe si e interpreton shpirtërori. Tjetër është, feja është që ta pranosh plotësisht ashtu si e thot feja. Pra dhe në qofë se ti ke pyetje dhe ose do të pyesësh dhe nuk e di se si, kjo është e pa diskutueshme, kjo do veprohet ashtu si e thot feja. Pra si është ka shkruajtur në librat e tyre, në gjithçka që kanë bërë, në instrumentat që përdorin, sepse përdorin instrumenta të ndryshëm, ose më thejtë thash, pra në qofë se ti do të bësh je për shëmula, je diku në kish ose kudo pra, dhe do të pyesë sepse ke një parqa tërsi, ti përgjigje nuk e merë, por ti do të lexosh librin që kanë ato, që kanë, ose qfar doloj, si e kanë planifikuar fejt, ashtu do të ndjekësh, pa bërë pyetje, pa bërë gjë, pra lexo libra dhe kupton, dhe në qofë se nuk e kupton, pra ashtu si që pra do të praktikosh, ashtu si të thonë, pra feja si që ka pregatitur, organizuar. Por shpirtërorët nuk e kanë të tillë. Shpirtërori do që të unë për shembull, shpirtat të mrekullueshëm. Unë në qoftë se dua, ja siç jam tani dhe dua të mbyll syt, e bëj sepse unë lidhem me brëndësinë time. Lidhem pse? Sepse unë vërtet kam mendje dhe shpirt dhe trup një. Por unë jetoj në këtë realitet, në këtë dimension ku do me thënë ti dëgjon loj pra nga lajmet nga më të ndryshme, u vra ky, u vra i, regullat nga më të ndryshme, pra liria nuk është më si që duhet, me koronën që doli, shpirtat të mrekullueshëm, unë vaksinën me dëshirë, unë jo për frikë, unë s'kam frikë, por nuk dua ta bëj sepse unë nuk kam nevoj për ilaçe, unë nuk kam nevoj për gjilpër, sepse trupi im e shëron veten vetë, edhe në qofë se unë ftofe nja tani, ka një qikerë dhe unë e ndjej, dhe mund të ftofe, sepse futet, nga aura futet, pra era, të thash, por trupi im e kalon këtë, unë s'kam pirë, gjithë jetën time e s'kam pirë, unë kam pas aksident dhe unë jam shtruar në spital, dhe nuk i kam marrë i fusja, mi silni mi vini në komo i fusja, pse? Sepse unë besoja në shpirt, unë besoja në vete, dhe kjo është që unë sot jam, nuk dua të mos më keq kuptoni, por të dini një gjë, trupi e shëron veten vetë, në keni besim, nuk ka rëndësi, beso në vete, beso në shpirtin tënd se ti je Perëndia, ti je lidhur me këtë, ti je energjia, vetëm se duhet t'i zbatonim rregulla dhe do t'i zbatojmë dhe e bëra gjithpërë shpirta të mrekullueshëm sepse më duhet të udhtoj me aeroplan nëse qof larg, në një ditë do vdesim dhe nëna ime është në moshmadhore dhe nëse unë nuk e kam, unë nuk mund të fluturoj dot për të shkuar në
pra të bëj, do me thënë të shkoj të nëna ime, shukir zoti, ajo jeton dhe do jetoj, por një di do vdesi dhe pikërisht për t'ju, jam e detyruar t'a bëj, sepse pikërisht po na vën kushte, ose kur shko në pun, duhet t'a keshe tjera, pra janë, këto janë ato që ne na prekin lirin, me gjitha të, ne do të bëhemi, do të sillemi një qik në mënyrë diplomatike, sepse jetojmë, por ne nuk ndikohemi dhe kjo është mrekullia. Dhe e fundit është që feja është dogmatike, pra është gjithçka që, do me thënë, nëse ti e kupton apo nuk e kupton, ti e bën sepse ti nuk do që të tjerët mendojnë, oh, kjo nuk e di sot, ose ai nuk e di sot, e më te thash, pra është, pra do t'a bësh, pra është diçka që do t'a bësh, pa e kuptuar se çfarë, do me thënë, shkon, dhe në qoftë se të thonë që ke bërë mëkate ulu, pra në këtë rast, do me thënë, ti duhet t'i lash mëkatet, sepse, do me thënë, Zoti të gjykon, sepse duhet t'jesh njeri i mirë si pas Zotit, okej, por përse duhet me thënë, të ulesh, me gjitha të kjo është në dëshiren e, nuk i gjykoj, por këto janë ndryshimet, ndërsa ne, kjo është që ne nuk e kemi adhurimin në qofë se unë ju tregoj juve diçka që ne jemi Zoti, apo ju e ndjeni, apo më thejtë thashë që nuk ka të bëj me fen, kjo është në dëshirën tuaj, unë nuk ju detyroj, kjo është në dëshirën tuaj, nëse doni të dëgjoni, apo jo, dhe pikërisht këto ndryshime që unë dashë, do me thënë që ne kemi pikërisht, ne kemi si diçka që e bëjmë në brendshëm dhe nuk e kemi dogmë, është thjesht ajo që ne eksperimentojmë me veten tonë, ne e ndjejmë me veten tonë, por megjithatë askush nuk është e detyruar se çfarë un po tregoj, por sidomos për ju shpirtat e zjuar, kur ju të arrini veten tuaj dhe jeni të lidhur një që pra të keni të jetë apur, perdja, do me thënë, perdja arresës, sepse syri mbrojtës, syri tretë, është apur komplet, ju që jeni në, që jeni sa po jeni në fillim, e keni pak të vështirë, sepse diçka ju duke të ersire, më të ta, sepse është mëndja, por gjithasi, unë nuk do të hy, sepse nuk është kjo tema, shpirtrat që janë duke krijuar identitetin dhe po e ndjejnë dhe shpirtrat që kanë arritur e ndjejnë përfundimisht se çfarë un po tregoj. Por gjithsesi ju lutem nuk ka asnjë gjykim këto janë vetëm 5 praktika që kanë ndryshime midis fesë dhe shpirtërorit dhe pikërisht janë nëse e para është aktivitetet, e dyta është që ne feja e shef Zotin nga si një njeri të jashtë, ne e shofim njeri të brëndshëm, pra ne kemi në brëndësi, feja ka regula dhe strukturat e saj, ne nuk kemi, do me thënë, regula, ne thjesht e bëjmë atere kur unë kam qeft të bëj diçka, për shumull e zë meditim, ose të bëj yoga, ose të bëj frymëmarjen, ose të bëj këto, do me thënë, këto janë praktika që më ndihmojnë mua për të rritur veten time, ose që të dalë në natyrë, ose më të thash, ose të mësoj të marrë diçka nga jashtë, është thjesht në qofë se ju ndiqni videot e mia, kjo nuk do të thotë që ju duhet i bëni pa tjetër, sepse i them unë, asë një mënyrë, shpirtat i mrekullueshëm, nëse shpirti ja u kërkon, dëgjojni, nëse jo, ju jeni të lirë të veproni si të doni. Pra, kjo është, feja ka regulat dhe duhet i ndjekësh ashtu si i ka, ndërsa ne nuk kemi do i ndjekës, do si ndjekë, do të meditosh, mediton, do të dalësh del, pra je i lirë. Tjetër është, pra, ne kemi eksperiencë, dërsa feja e ka thjesht praktik. Tjetër është dhe fundit që feja është dogmë, dërsa ne jemi, ne kemi thjesht adhurim të brëndshëm, dëshirë të brëndshëm, duam e bëjmë, s'duam nuk e bëjmë. Kështu që shpirtat e mrekullueshëm, kjo është diçka që është me të vërtet një mrekulli, unë nuk e gjykoj fen, por është mirë ta dini, sepse do të vi për ju që nuk jeni ardhur, do t'ju vi koha që do t'a kuptoni se çfarë unë them. Gjithsesi, për sot, miru pafshin dhe falimderit deri në video tjetër. Falimderit, gjithë të mirat.